Një tjetër ndërtim paleje është identifikuar në Farg. Këtë herë bëhet fjalë për ndërtimin paleje të 1200 metrave katror. Për ta denoncuar atë ishte ministri i Brendshëm Bledi Çuçi. Sipas ligjit ndërtuesi ka si mundësi që ose ta parablejë atë me çmimin e tregut ose t'ia fal shtetit. Në rastin e mosgjedhjes së asnjë prej alternativave, godina paleje do të konfiskohet dhe ndërtuesi do të ndiqet penalisht. Edhe në rastin kur investitori zgjedh një nga mundësit që i lejon ligja, i përsëri do të paguajë gjobën për shkelje të lejes së ndërtimit.